Fundi i muajit mars, shoqëruar me punë intensive në portin e Durrësit dhe më të madhi në vend. Veçanërisht, sektori i përpunimit të mallrave është karakterizuar nga rritja e kapacitetit të punës në sektorin e kontenierve. Vetëm gjatë ditës së enjte mësohet se kanë pritur 5 anije tregëtare. Lajmin e bën të ditur vetë autoriteti portual me anë të postimeve në rrjetet sociale. Porti sot, 5 anije tregëtare me 3700 tonë mallra dhe 610 njësi me kontenier. 2 anije me 2200 ton mallra, 3 anije të tjera me 1500 ton mallra, presin rad, bën me dije APD. Edhe kjo fundjavë parashikohet gjithashtu të jetë e ngarkuar përsa i përket sektorit të mallrave dhe përpunimit të tyre.